Gjerdjet tonë koncentrat janë dhuruar nga Turqia për banorët e prekur nga përmbytjet në njësinë anamali dhe një pjesë në bashkinë Vodejes. I pranishëm në Shkodër ishte dhe ministri i bujqësisë Bekir Pakdemirli, i cili tha se në fushën e bujqësisë do llojnë pajisje për nevojat që kanë zonat e prekura nga këto fatkeqësi në Shqipëri. Bildiniz üzere, çok yakın zamanda aktualisht ndodhem në Shqipërinë Minqe dhe Vëlla, ndodhemi pranë shqiptarëve, pranë vëllezërve tanë shqiptar me donacione të ndryshme dhe kryesisht sot nuk është se kemi ardhur vetëm thjesht për të bërë shpërndarjen e kësaj dhore këtu, por siç e dini Turqia tashmë në Shqipëri po vazhdojnë disa projekte akoma më madhore, akoma më gjigande, siç është Spitali Rajonal i Fierit dhe kantieri i ri ndërtimit në Laç. Njëkohësisht paralel me këtë që po ndodhemi aktualisht në Shkodër, sot kisha shanse të bisedoja dhe me kolegën time për njëkohësisht dhe firmosëm një marrëveshje bashkëpunimi ku parashikohet që shumë shpejt Shqipërisë në fushën e bujqësisë të vinë një pajisje, një paket pajisje dhoro për nevojat që kanë zonat të prekura nga fatkeqësitë natyrore. Ndërko, Ministra Bujqësisë e Shqipërisë, Milva Ekonomi, e konsideroi një moment të rëndësishëm bashkëpunimi. Kjo nuk ishte një moment që vinte tani, ishte një moment për cilin ne kemi kohë që punojmë dhe që duam të arrim në një marrëveshje që ka të bëjë vetëm me durimin e disa pajisjeve që na ndihmojnë në situatat vështira të fatkeqësive natyrore, por dhe për të çuar më përpara zhvillimin strategjik të bujqësisë, për t'i dhënë mundësi fermerëve të aksesojnë më drejt kulturave bujqësore që duhet të mbjellin dhe gjithashtu për t'i dhënë mundësi atyre që dëshirojnë të bëhen bujqë apo blegtor të arshëm të kenë një mundësi ku drejtojnë sytë për të parë eksperiencat e reja. Ky është një moment i rëndësishëm bashkëpunimi por që do të vazhdojë edhe në të ardhmen. Dhe natyrisht për neve situata e ujitjes dhe vaditjes edhe kullimit, pra bonifikimin e përgjithësi i tokës bujqësore, betet një prioritet me cilin ne do të diskutojmë pa dyshim me homologët tanë turq dhe do ta kemi këtë në vëmendje për disa zonat veçanta, siç është për shembull zona e Shkodrës, e ulësirës së Shkodrës, apo të tjera zona ku tentojmë të shtojmë sipërfaqen e punueshme në ujë për të pasur mundësi që të prodhojmë më shumë dhe të eksportojmë më shumë. Me pas përfaqësues të Turqisë, zhvillohet një vizitë në xhamin e plumbit në qytetin e Shkodrës.